Trabzonspor është në qendër të vëmendjes në merkato, jo vetëm për afrimet e reja, por edhe për ofertat që kanë ardhur për disa prej lojtarëve të skuadrës. Sipas raportimeve, me shumë lojtarëve të tjerë, edhe për Ernest Muçin ka marrë interes nga klubet europiane. Drejtuesit e Trabzonsporit nuk kanë ndërmend të nxitojnë, dhe vendimet do të merren në varësi të ofertave ekonomike dhe planeve të stafit teknik. Por Ernest Muçin ka pasur një ofertë prej 11.5 milion eurosh, por Trabzonspor e ka refuzuar, pasi e konsideron sulmuesin pjesë të rëndësishme të planeve për sezonin e ri. Ndërkohë, buxheti i pagave të Trabzonsporit për sezonin e ri është rreth 33.8 milion euro. Lojtari më i paguar i skuadrës është portieri Andra Onana, me 5.5 milion euro në sezon, i ndjekur nga Stefan Savic me 3 milion euro dhe Ernest Muçi me 2.5 milion euro. Klubi turk pritet të vazhdojë punën në merkato, duke synuar për forcimin e skuadrës, por edhe ruajtjen e ekuilibrit financiar. Pak javë më parë, u raportua se për Muçin ka ofertë nga Napoli, madje u zbulua edhe shifra, ku diskutohej për një ofertë rreth 16 milion euroshe, teksa mbetet të shihet nëse mesfushori i kombëtares do të vazhdojë me turqit apo do të lëvizë. Muçi ishte në sezonin e fundit një nga lojtarët më të dalluar në kampionatin turk, duke detyruar Trabzonsporin të paguajë 8.5 milion euro. Ylber Ramadani do të vazhdojë karrierën e tij në radhët e klubit turk të Çorum pasi ka dhënë lamtumirën skuadrës së Lecces dhe klubi italian zyrtarizoi lamtumirën e mesfushorit i cili në 3 sezonet e fundit kishte mbrojtur me sukses ngjyrat e kësaj skuadre për të siguruar mbijetesën në Serie A. Tani pritet vetëm prezantimi i Ramadanit në klubin e ri pasi do të udhëtojë drejt Turqisë për të kryer vizitat miqësore dhe hedhur firmën në kontratën që e lidh me klubin turk, por ndërkohë është mësuar dhe shifra që do të paguajë klubi turk për kartonin e Ramadanit. Sipas mendjeve pranë klubit të Lecces, shifra që do të paguhet është 1 milion euro, që është vlerësuar si mjaftueshme për të bërë të mundur këtë transferim. Në fakt që ishte gati të mbante futbollistin i cili kishte edhe një vit kontratë mbetur me klubin italian, por dëshira e Ramadanit ishte që të largohej për të provuar një eksperiencë të re në klubin turk, i ngjitur në këtë sezon në elitë. Arjon Ibrahimović, një nga emrat të cilët FSHF po monitoron prej vitesh të pret që t'i bashkohet ngjyrave kuqezi, ka bërë hapin e madh të karrierës duke u bërë tashmë zyrtarisht pjesë e ekipit të parë të Bayernit të Muniut. Lajmin e ka bërë të ditur vetë klubi gjerman i cili njoftoi se 20 vjeçari do të ishte në urdhrat e Vincent Kompani pas 3 vitesh në huazimet e një pasnjëshme në klube të ndryshme. Njoftimi i Bayernit të Muniut. Bayern ka vendosur të integrojë sulmuesin Arjon Ibrahimović në ekipin e parë të trajnerit Vincent Kompani për sezonin e ri. 20 vjeçari e kaloi sezonin e kaluar në huazim te Heidenheim. Ibrahimović, i cili ka qenë në Bayern që nga viti 2018, është në kontratë deri më 30 qershor 2028. Ai kishte fituar përvojë të skuadrat e Serie A Frosinone dhe Lazio përpara se të kalonte te Heidenheimi. Ai do të vesh fanellën me numrin 22. Drejtori sportiv i Bayern, Christoph Freund, u shpreh: Arjon ju bashkua Bayernit kur ishte 12 vjeç. Ai ka përparuar hap pas hapi përmes akademisë son dhe periudhave të synuara të huazimit. Me vitin e fundit të Heidenheimi në veçanti ai ka mësuar shumë personalisht për të qenë gati për Bayernin. Zhvillimi i tij është një shembull i shkëlqyer i mundësive që u ofrojnë talenteve tona. Tani nuk ka më të bëjë vetëm me të mësuarit, ka të bëjë me lënien e gjurmës së tij këtu tek Bayern. Ibrahimović ju bashkua të rinjve të Bayernit nga Nurembergu në moshën 12 vjeç. Ai spikati me performancat e tij për rezervat e debutoi me ekipin e parë kundër Bochumit në moshën 17 vjeçare në shkurt 2023. Ai bëri 34 paraqitje zyrtare për Heidenheimin në sezonin e kaluar, duke shënuar 2 gola dhe duke asistuar për 5 të tjerë. Ai debutoi për ekipin U21 të Gjermanisë të nëntor dhe ka bërë 2 paraqitje për të deri më tani. Atalanta e sezonit 2026-2027 nis punën këtë të hënë në drejtimin e trajnerit të ri Maurizio Sarri, i cili ka marrë drejtimin e klubit bergamask duke tentuar që të nisë një cikël të ri me të. Në radhët e kësaj skuadre bën pjesë dhe Berat Gjimshiti, por sipas mediave italiane, ai po bën gati valigjit për të tentuar një aventurë të re pasi me ndryshimin e skemës nga Atalanta, duke kaluar në mbrojtjen me 4, nuk bën pjesë në planet e Maurizio Sarrit. Por pavarësisht zërave të shumë përfshirë dhe atë të transferimit të Roma për të qenë një alternativë për prapavije mbërlekuqe në urdhrat e Gasperinit, Maurizio Sarri duket se kërkon të shohë vetë nga afër kapitenin e kombëtares.
Klubi ka për të ditur se ditën e nesërme ku nisin përgatitjet me testet fizike dhe të vlerësimit sportiv, Berat Gjimshiti do të jetë rregullisht pjesë e ekipit. Ai është përfshirë në listë bashkë me pjesën më të madhe të lojtarëve të cilëve u janë bashkuar dhe nga ekipi U23, me të vetmet mungesa që ka lidhje me lojtarët që kanë luajtur apo vazhdojnë të luajnë në botrorin 2026. Olti Hyseni është talenti shqiptar që po spikat me Danimarkën në Europianin U19. Gjej shënoi 2 supergola Walesit U19 ndërsa danezët fituan 3-0 në raundin e tretë të grupit A. Sulmozi shqiptar mbajti të shëritin e kapitenit në sfidën me Walesin, ndërkohë zhbllokoi sfidën në minutën e 20 ndërsa rezultatin e vulosi në minutën e 63. Hyseni qëndron i dyti në renditjen e golashënuesve me 3 gola pasi më pari shënonte Gjermanisë. Danimarka ndërkohë mbylli si vend i tretë në grup pas Spanjës dhe Gjermanisë duke siguruar play-offin. Sulmuesi 18 vjeçar është një nga talentet më të vlerësuar në Danimarkë për krahun e majt. Në elitë luan me ekipin e Sondriske. Betet për të parë nëse Federata Shqiptare e Futbollit apo Federata e Futbollit të Kosovës do e bindin për t'u larguar nga Danimarka. Kjo pasi ka luajtur në të gjithë moshat e këtyre të fundit. Ylber Ramadani ka dhënë lajm të mirën Lecces përmes një postimi në rrjetet sociale. Mesfushori kombëtares largohet pas 3 vitesh në klubin e Serie A dhe tashmë do të vijojë karrierën te Çorum, klub që luan në Superligën turke. Lecce, shtëpia ime, dua të falenderoj nga thellësia e zemrës për këto 3 vite që i kalova këtu, sikur të kisha jetuar këtu për 30 vjet. Dua të falenderoj drejtorin Corvino Trinchera dhe presidentin. Dua të falenderoj të gjithë trajnerët e mi që më kanë mbështetur gjatë këtyre 3 viteve në Lecce, dhe së fundmi tifozët e mrekullueshëm që më kanë mbështetur gjithmonë si në kohë të mira, ashtu edhe në të këqija. Ju uroj gjithë të mirat. Do të ndjek gjithmonë Lecce, shkruan Ramadani në rrjetet sociale. Marash Kumbulla është gati të nisë një kapitull të ri në karrierën e tij, pas përfundimit të huazimit të Mallorca, mbrojtësi kombëtare shqiptare do të rikthehet te Roma, ku do të provojë të bindë Gasperinin për një vend në skuadër. Në një intervistë për Sport Italia, 25 vjeçari preku disa tema, duke folur për objektivat e Shqipërisë, trajnerin e ri të kombëtares, eksperiencën në Spanjë, rikthimin të Verdekusht, raportin me Gasperinin dhe Ivan Juric, si dhe finalen e Ligës së Europës të humbur ndaj Seviljës në Budapest. Kombëtarja. Kumbulla nisi intervistën duke folur për kombëtaren shqiptare dhe objektivat që sipas tij duhet të ketë skuadra në vitet e ardhshme. Brëçi Kuqezi komentoi dhe ardhjen e trajnerit të ri Maran. Personalisht nuk e njoh, por duke ndjekur Serina kam parë se ka bërë një karrierë në nivele të larta. Ende nuk kemi folur, por jam i sigurt se kjo do të ndodhë në shtator. Për Kumbulla, Shqipëria nuk duhet të konsiderojë më pjesëmarrjen në kampionatin evropian si një arritje të jashtëzakonshme, por si një objektiv që duhet të përsëritet rregullisht. Objektivi ynë duhet të jetë normalizimi i pjesëmarrjes në Europian. Mendoj se do të ishte shumë bukur të arrinim këtë objektiv. Kemi një publik të jashtëzakonshëm kur luan Shqipëria, për shqiptarët ekziston vetëm kombëtarja. Shpesh kur luajmë, shqiptarët që jetojnë jashtë kthehen në Shqipëri vetëm për të parë ndeshjen. Do të ishte shumë e rëndësishme të arrinim këtë objektiv, u shpreh Kumbulla. Roma. Mbrojtësi 25 vjeçar pritet i bashkohet Romës në grumbullimin veror, ndërsa armia e tij mbetet ende për të vendosur. Kontrata e tij me klubin Verdekush është në fuqi deri në vitin 2028 dhe lojtari nuk ka fshehur dëshirën për të punuar me Gasperinin. Do të më pëlqente shumë të punoja me të. Kam punuar me të vitin e kaluar për një muaj gjatë fazës përgatitore, por sigurisht që e njihja dhe më parë. Mendoj se i kam karakteristikat e duhura për mënyrën e tij të lojës. Do ta shohim në javët e ardhshme sepse nuk varet vetëm nga unë apo nga ai. Unë do të përpiqem të paraqitem në grumbullim gati për të treguar sa vlej dhe më pas do të vendosim së bashku. Kam vetëm fjalë pozitive për trajnerin, e njihja dhe më parë dhe mendoj se karriera e tij flet vetë. Do të vi në grumbullim gati për të luajtur shanset e mia dhe më pas do të vendosim të gjithë së bashku se cila është zgjidhja më e mirë për të gjithë, shton mbrojtësi kombëtares. Mallorca. Sezoni i fundit në Spanjë nuk rezultoi ai që kishte imagjinuar. Mallorca ra nga La Liga, ndërsa vetë Kumbulla u kushtozua dhe nga dëmtimet duke mos arritur të ketë vazhdimsi në fushë. Shumë gjëra nuk shkuan siç e kisha shpresuar. Ram nga kategoria pavarësisht se kumbulluan 42 pikë. Normalisht në 42 pikë siguron vjetesën disa javë para fundit, por këtë sezon renditja La Ligës ishte disi e pazakontë. Në aspektin personal pata disa dëmtime që nuk më lejuan të kisha vazhdimsi. Kam kaluar një sezon pozitiv duke luajtur 36 ndeshje dhe jam shumë i kënaqur me atë që kam bërë atje. Në përgjithësi në Spanjë ka një qasje ndryshe nga Italia në disa aspekte, edhe mënyra se si përgatiten për ndeshjet është ndryshe. Liga e Europës.
Një nga temat që u rikthye në intervistë ishte edhe finalja e Ligës së Evropës e vitit 2023 ndaj Seviljes, ku mbolla u shpreh në të njëjtën linjë me Jose Mourinho duke besuar se arbitrimi ndikoi në rezultatin e asaj sfide. Jam dakord me trenerin kur thotë se një arbitër tjetër ndeshje do të kishte përfunduar në ndryshe. Kishte episode mjaft të qarta dhe në 90 minuta dhe lojës duhet të fitonim ne. Më pas të penaltit mund të ndodhë gjithçka. Fatkeqësisht shkoi kështu, shtoi ai. Monza. Në fund mbrojtësi shqiptar u ndalte Ivan Jurić, treneri që i dha mundësinë të debutonte në Serie A me Hellas Verona dhe që sipas tij ka pasur ndikim të madh në karrierën e tij. Aktualisht Jurić trajton Monzën dhe në Itali ka thashë theme se mbrojtësi mund të transferohet atje. Kam vetëm fjalë pozitive për të, ai më bëri të debutoj në Serie A dhe fjalë për fjalë më ndryshoi jetën. Mënyra e stërvitjes dhe karakteri janë shumë të ngjashme me Gasperinin, nuk e di pse gjërat nuk funksionuan kohët e fundit, nga përvoja ime nuk gjej asgjë negative. Ka bërë mirë si të Verona ashtu edhe të Torino. Te Roma mbriti në një moment të vështirë pas De Rossit, kur ambienti nuk ishte i kënaqur. Edhe te Atalanta nuk pati kohë, ndaj nuk di cili është motivi vërtet. Monza është një skuadër e mirë për të rifilluar. Futbolli i tij ka nevojë për kohë, sidomos për fazën përgatitore, që për të është gjëja më e rëndësishme. Mendoj se mund të rikthehet shumë mirë, u shpreh mbrojtësi shqiptar. Steven Shpendi vazhdon të jetë një nga emrat më të kërkuar të merkatos së verës në Itali, por këtë herë interesi për sulmuesin shqiptar lidhet me një projekt të veçantë. Sipas raportimeve të mediave italiane, Avellino po punon për të ripashkuar në të njëjtën skuadër vëllezërit Binjak Shpendi, duke synuar transferimin e Stevenit nga Empoli dhe Kristianit nga Cesena. Klubi i Avellinus e sheh si një mundësi interesante krijimin e një ndysheje sulmuese me dy futbollistët shqiptar, të cilët konsiderohen ndër talentet më premtues të brezit të tyre. Megjithatë, realizimi i këtij operacioni nuk pritet të jetë as pak i lehtë. Sipas mediave italiane, pengesa kryesore mbetet aspekti ekonomik, si Steveni ashtu dhe Kristiani kanë vlerë të rëndësishme në treg dhe një transferimi të fishtu të kërkonte një investim të konsiderueshëm nga Avellino. Pikërisht për të arsye, nëse negociatat nuk ecën sipas planit, klubi mund të detyrohet të përqendrojë përpjekjet vetëm te njëri prej dy sulmuesve. Përsa i përket Steven Shpendit, të ardhmja e tij mbetet një nga çështjet më të rëndësishme të merkatos së Empolit. Sulmuesi shqiptar, autori 15 goleve sezonin e kaluar në Serie B, konsiderohet një nga asetet më të vlefshme të klubit, si nga ana sportive, ashtu edhe financiare. Interesimi për 22 vjeçarin nuk është i ri. Javët e fundit emri i tij është lidhur edhe me Padovën, Palermo dhe Frozinonen, ndërsa tani dhe Avellino është futur në garë me synimin për të afruar në një skuadër ku do të luante krah për krah me vëllain e tij Binjak. Nga ana e Empolit nuk ka ende sinjale për një negociat konkrete me Avellinon, por drejtuesit e klubit janë të vetëdijshëm se Shpendi është një nga futbollistët më të kërkuar në këtë merkato. Në rast të një oferte të rëndësishme, largimi i tij mund të jetë një nga operacionet më të mëdha të verës dhe një burim i rëndësishëm të ardhurash për ndërtimin e skuadrës së re. Nëse Avellino arrin të realizojë planin e saj, vëllezërit Shpendi mund të ripashkohen për herë të parë në nivel klubi, një skenar që do të përbënte një nga historitë më interesante të merkatos së kësaj vere në futbollin italian.